Assalamu alaikum wa rahmatullah. Miqtë nderuar, prap jemi me kapitullin e bukur, kapitullin Nur, surja e dritës. Jemi me një pjesë të një ajeti madhështor. Është fjala për ajetin 31, ku Allahu te baraka wa taala në fundin e këtij ajeti thot: "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuha al-mu'minuna la'allakum tuflihun." Dhe pëndohuni të gjithë ju, o besimtar, tek Allahu juaj. Ndoshta do të arrini të shpëtoni në këtë botë dhe në botën tjetër. Kolosi dhe dietari i madh i Islamit Ibn al-Qayyim rahimahullah thot në lidhje me pendimin tawben. Thot nuk ka asnjë dilem se ditët më të mira të robit gjatë të jetës së tij janë ditët kur ai pendohet dhe bën tawbe tek Zoti i tij. Transmetohet në një transmetim se kur robi pendohet tek Allahu, thret një zë duke thënë: "U pajtua robi me Allahun." Allahu Akbar. Edhe një herë ju lutemi, kur robi pendohet dhe bën tawbe të krijuesit të tij, vije një zë i cili thot: "U pajtua robi me krijuesin e tij." Nga jeta jone e përditshme, shembulli më i lartë i takon Allahut, mirë po dëshiroj ta sjellim një shembull nga jeta e përditshme që ta kapim edhe ta kemi perceptimin sa më të përafërt. Në jetën tonë të përditshme, kur dy të dashur në mes vete hasmohen, prishen dhe ndodh një ftofje mes atyre dy të dashurve, secili prej tyre preokupohet dhe provon me gjetë formën më të bukur, secili prej tyre provon me gjetë formën dhe mënyrën më, s'po di si të shprehë, mënyrën më të përsosur që ta gjenë rrugën e pajtimit njëri me tjetërin. Këto janë raportet mes dy njerëzve, mes dy krijesave që janë të dashur mes vete. Mirë, nëse ne e marim dhe pajtohemi rreth kësaj mënyre se si i dashuri e trajton të dashurin, nëse me këtë logjik ne e mendojmë dashurin ton ndaj krijuesit fuqi plot, atëherë cila duhet tjetë forma e jonë ne si robrit e ti, si krijesat e Allahut, kur e hidhrojmë atë? Cila duhet tjetë rruga që ne e zgjedhim për të pajtu me Allahun tonë? Sigurisht se ndonjëherë e zgjedhim rrugën e namazit, ndonjëherë e zgjedhim rrugën e leximit Kur'anit, në një rast tjetër e zgjedhim rrugën e sadakas, në një rast tjetër e zgjedhim rrugën e një vepre tjetër të mirë. Mirë po, ne bëhemi kreativ në gjetjen e rrugëve dhe shtigjeve të cilat neve na çojnë tek Allahu te baraka wa taala. O Zoti ynë, na mundëso që të pendohemi dhe të ndim keq ardhje për të bëmat tona. Na prano pendimet dhe teubet tona. Ti je ai cili pranon pendimet dhe ti je më i mëshirshmi i mëshiruesve. O Zot, na mëshiro neve, na i mëshiro prindrit ton, na i mëshiro të vdekurit ton, mëshiroj besimtarët dhe besimtarët. Allahu qoftë me ju, Allahu ju ruaj të gjithve.